Në provimin e shtetit për mësuesit, rezultatet më të dobta kanë pasur ata të lëndëve biologji, kimi dhe histori gjeografi. Sipas të dhënave të Agjencisë Kombëtare të Provimeve, ata janë nënshtruar tre provimeve të ndryshme: drejtshkrim, aftësi pedagogjike dhe nën profesioni i tyre. Këti provimi ju nështruan 190 mësues të rinj që është mjaft i ulët në krahasim me ata që përfundojnë studimet. Këtë vit mësuesit i janë nështruar për herë të parë provimit të shtetit pasi ky profesion hyri në listën e profesioneve të rregulluara. Provimi i shtetit është kusht ligjor për të sapo diplomuarit e të paktën 15 profesioneve. Vetëm pasi të marrin rezultatet kaluese në këtë provim do të mund ta ushtrojnë profesionin e tyre. Kandidatët kanë të drejtë ta japin provimin deri në 5 herë. Ky provim është konsideruar nga krerët e arsimit si një filtër për të rritur cilësinë në tregun e punës. Vlerësimi bëhet me pikë dhe rezultatet shpallen menjëherë pas dhënies së provimit në mënyrë elektronike.